Gjatë paraqitjes së tij në SPAK, ish-kryeministri Sali Berisha është ndalur tek incidenti i ndodhur në Zvërnec, duke mbajtur një qëndrim të dyfishtë, dënim të dhunës dhe në mbështetje të investimeve të huaja. Berisha e cilësoi të papranueshëm atë që ndodhi gjatë protestës, duke hedhur akuza ndaj policisë. Në qoftë se është fjala për dhunën e ushtruar ndaj protestuesit, e dënoj atë, ai ishte rrëmbim në duart e policisë dhe e dënoj atë si një akt të shëmtuar të policisë së shtetit. Sa i takon projektit të zonës së Zvërnecit, ai tha se nuk ka informacion të plotë, por e ka ndjekur debatin publik. Nuk kam asnjë faqe, asnjë fletë, asnjë gjë të atij projektit, megjithëse ju them këtu, e kam ndjekur, e kam ndjekur me shumë interes të gjitha publikimet që janë bërë. Në vijim, ish-kryeministri theksoi qëndrimin e Partisë Demokratike në raport me investimet e huaja në vend. Partia Demokratike, shpreha këtu ato që kam, që, që thashë, mbështet absolutisht investimet e huaja, garanton pronën dhe pronarët me një ligj që ndofta nuk ekziston diku tjetër, por e bamë në atë kohë, ai ligj është aty dhe ai ligj është shumë i drejtë. Në qoftë se ke firmos, je kryeministër dhe ke firmos, atëherë ti mban përgjegjësi për të gjithë pasojat e firmës tënde. Kjo është e vërteta. Nuk besoj se ka interes më të mrapsht për shqiptarët sesa përpjekja për të përzënë investitorë të huaj. Ai u ndal dhe tek kuadri ligjor i pronësisë, duke pretenduar ekzistencën e një mekanizmi që garanton investitorët. Në rast se qeveria miraton një projekt të një investitori të huaj, i cili është bazuar në dokumenta origjinale shtetërore pronësie, kadastre, dokumenta origjinale, çdo problem që lind pas miratimit të qeverisë, qeveria i përgjigjet palës me çmimin e tregut. U vu ky ligj sepse konstatoja që me investitorët shqiptarë nuk ndodhte, kurse me investitorët e huaj vraponin pas pengmarrjes. Deklaratat e Berishës vijnë dy ditë pas ngjarjeve në Zvërnec, të cilat po hetohen ende nga autoritetet përkatëse.